shpres që mund kishtë ndryshim, është ajo që unë thash pak më përpara, drejtësia e kastruar. Normal që e vështirë është për gjyqtarët që të dalin kundër vendimit të prokurorisë, sepse ju e dini shumë mirë që prokuroria, si që intimidon njerëzit, do të dojë intimidoj dhe gjyqtarët. Kështu që nuk është të kishim në shpres, po të paktën zorëm ato që kishin për t'u a thonë, a thamë në sy edhe se ngrishin do të kokën. Cilat ishin argumentat të tuaja kryesore dhe zotit Meta, nëse mundeni kundër të zotit Meta nuk, të zotit Meta nuk klasun. Do të doni që kjo seans të ishte e apë shumë? Të lutëm, do më lejoni që të flasë me rath, lutëm se... Do të flasë me rath. Zonja Kryemadhi, duke qenë se ju dhe zoti Meta keni akuzat të përbashkëta, thuaj se të njëjtat akuzat dhe që sipas SPAK-ut dyshoheni për lidhje korruptive. A mund, pra ky është pretendimi i SPAK-ut. A mund ta thoni se cili ishte qëndrimi juaj ose argumentat? Qëndrimi im dhe argumenti im, të cilët për hir të vërtetës edhe prokurorët e SPAK-ut, ishte që për çdo gjë që akuzohet Ilir Meta nuk ka asnjë lidhje. Pra, qëllimi aty u vërtetua që çështja çesdia e Ilir Metës ka filluar në janar të 2018-s. Pra do të thotë që 6 vjet është dosja, duke qenë që s'kan pas asgjë për çesdia, e kanë bashkuar me akuzat e mia dhe me thënë drejtën ishte shumë qesharake ku prokurori tha që Monika Kryemadhi që ka hequr mitrën në 27 maj të 2019-s në bashkëpunim me Ilir Metën. Tani Ilir Meta as kirurg nuk është. Asi, kjo është prokuroria dhe drejtësia, të thonë të drejtën. Mo as asistent mjekësore se asnjëherë s'm ka ardhur në spital kur jam operuar. Se do merresh me reformën drejtësi. E para dhe e dyta, ja sjarova prokurorisë të gjitha gjërat edhe gjyqtarit dhe me thonë të drejtën edhe gjyqtari u shokua, po nuk e ka forcën të ndryshoj vendimet e prokurorisë. Për të gjitha gjërat që akuzohet Monika, po që në fakt marrin në burg Ilir Metën. Nuk është problemi që Ilir Meta është i rrezikshëm, e duan ta bëjnë, dhe ta bëjnë me urdhër të Edi Ramës. U me thënë drejtën kësha qef ma bëni njërë një javë detyrimin paraqitje, që vëja javë për javë bëja nga i koferen të shtypi këtu, bëj njërë në muaj, kështu që njërë në muaj do të takohemi këtu. Zonja Kryemadhi, me që jemi ke shtypi, ka një njoftim të gjykatës që për shkak të disa pamjeve që kanë dalë në media, i njofton, i vënë dieni për shkelin e ligjit dhe që do merren edhe masa ndaj mediave. Çka kanë dalë media? Ju lutem, ju ishi dakord ose mund t'jeni dakord që procesi ndaj jush të zhvillohet në prezencë të tyre dhe kishte edhe prezencë të tyre pse në sallë? Po, po shumë më dha ju, a dha juve këtë letër SPAK-u që nxorët? Që mu më thap firmos tu sekrete e ti morë, më thamu. Ndërkoj ju e kishin, unë pa e marru në dorë, e kishin qitë ju në portale. Tani, nuk e kuptoj, dhe më thëmë këto, për mua, si, jo një kamera. Ma ka mund si gjithë kamerat e botës. Për qëndruar në linjën e media, dhe është aluduar prapë se ju keni, jemi fëtë me një shansë Parti Socialiste brenda ambjente gjykatës. A mund të shojnë pashojnë? E kam halë se e kam kam brapa sistemën e Parti Socialiste. Jo, me jo, nuk është e Parti Socialiste, e kam vënd për kombinim. E ke vënd për kombinim. A është i Parti Socialiste? Po jo, me shoku, pas ka Partia Socialiste shalë ka që cilësor. Zonja Kryemadhi, se s'duhet të banalizojmë që është janë. Zoti Meta në disa konferenca për shtyp dhe disa deklerata ka folur për spiun brenda Partisë së Lirisë, ka folur për Masha, deri diku ka aluduar edhe ndaj jush, dhe nuk e di nëse keni një koment për këtë e para dhe dyta, ju thoni që për gjëra që bën Monika është në burg Ilir Meta. Mund të na sqaroni këtë moment? Po pra, sepse Ilir Meta, prokurori tha që ti Monika Kryemadhi ke bërë një operacion në 27 maj, është operacioni që unë kam hequr mitrën, ke paguar 6500 euro me kartë dhe 5000 euro në kesh, në bashkëpunim me Ilir Metën. Tani më thoni mua këtu, kjo është bashkëpunimi Ilir Metës me operacionin e heqjes mitrës. Kjo është. Pra, unë Monika Kryemadhi kam folur me Edi Ramën, kam folur me Eglantina Gjermenin, kam folur me Mimi Kodhelin, kam folur me Vali Bishgën, kam folur me Eduard Shalcin, bashkëpunim me Ilir Metën. Çka lidhje ka Ilir Meta me çështjet e mia? Që për shkak të lidhjeve me biznesmen të ndryshëm, ju si qift, pra si qift bashkëshortësh, sepse keni qenë të martuar për gati 3 dekada, keni përfituar në mënyrë të paligjshme. Pra nuk është vetëm historia operacionit, bëhet fjalë për disa pasuri, për fshirë edhe një që më pas ju e sqaruat më herët e keni kthyer mbrapsht.
Jo, më jo, është një është një vetëm tek operacioni, në tërësi për akta. Po, pra, edhe vila, të cilën ju e përmendni, po e rikthehemi përsëri, që duhet ta kuptoni dhe është është një vilë që un kam shkuar e kam parë. As nuk e kam porositur, se po ta porositesh do bësh një kontratë. Dhe un kam shkuar, e kam parë, kam biseduar. Sikur ju më thoni Monika do bëjmë një intervistë, do ulemi të pim një kafe, po patjetër ulemi të pim një kafe dhe pastaj nuk e bëjmë intervistën. Por kjo nuk do të thotë që ti e bëri intervistën. Dhe ajo që dua të them është Ilir Meta, edhe për këtë që un kam vajtur dhe që këto pas kanë parë mesazhe që un kam folur me zotrin në fjalë tjera tjera, edhe për këtë vilë që un kam vajtur. E kam parë. Ilir Meta nuk ka qenë në dieni. Dhe ata e di shumë mirë se kanë edhe në telefon mesazhin që unë them, harroje nuk bëhet më kjo gjë. Tani punime janë kryer ti kjo vit ndonë? Po dro? Punime janë kryer. Punime. Po punime mund të krijej zonja sepse ti ku shkon të bën një gjë e kam bërë dhe punime. Edhe pa porosi të mund të kryej punime nga. Po patjetër sepse firmat e ndërtimit ti mund të shkosh ta shofësh në tulla dhe në llaç. Punime nga ana juaj. Jo, jo, nga ana ime asgjë. Po më çalekësh e kam paguar unë? Se okay, do ta kem paguar. Ajo i ka punimet aty. Po punimet unë, mesazhet e mia me atë, i kam unë që bëje këtë, bëje këtë, bëje këtë? Burime financiare për shpenzimet që evidentohen në dosjen e SPAK. Nuk janë të vërteta, gjitha janë gënjeshtra. Por tani unë nuk mund të ridot që ty asjaroj ju këtu në këmbë. Të themi kemi të sinqertë sepse e para një herë bëjmë ta mbaroj vetëm të lutem ta mbaroj fjalën. Është kakofoni. Më falni ju, çfarë televizioni jeni? Unë jam gazetari Birni Albani. Birni, ah po. Keni diskutuar se keni thënë se është një çështje një mundim politik edhe një sulm politik. Juve do i përgjigjeni politikisht, do angazhoni tani politikisht. Me thënë drejtën kisha ndamenin, ja kisha po normal sepse largimi që më bë mua nga Partia e Lirisë, unë nuk kisha arsye të shkoja as ke PS-ja, as ke PD-ja. Kështu që isha normal që do të riqesha, do shikoja punët e mia, po tash ç'të bëjmë? Kur na ran kaq zonja kryemalli prokurori relator Arben Kraja sipas jo ishte sotir ishte sotir Klapi okay, Altin Dumani dhe Arben Kraja një nga prokurorët që ka mbajtur qendrim duke përfaqësuar akuzën ka artikuluar që operacioni për arrestimin e Metës ka qenë i qetë. A ishte seanca e sot në këtë nivel të qetësisë që thot prokuroria apo kush arrestimi i Metës në momenti arrestimi se ju e besoni ju që arrestimi i Metës ishte i qetë nuk e pat ju policë të Gysagasit, që do të asjarojmë edhe me Gysagasin të gjë. Zona Kryemadhi, ju ndryshën nga Zoti Sali Berisha u paracitët për masën detyrim paracitje dhe nuk luajtët me kartën e imunitetit deputetit. Me që të do hapni ju një çështje apo do prisni nga gjykata kushtetuese apo keni ju në të ardhmen do të keni një pretendim se takon çështjes. Po lumturim më të madhe se më dha gjykata mua që vit flasi herë në muj këtu. Tani do flas edhe për ditë atje ke parlamenti. Ju jap fjalën që nuk do të djeg më karige, po do shkoj atje do flas. Po s'u duhet paguani faturën zonja Kryemadhi. Po s'm ka dalë më faturë, so unë zora atë kam edhe dy pyetje. Ju flisni për shpifje të montuara, akuzat montuara në 167 faqe të prokurorisë posaçme. A kishte kjo prokurori kishte ndonjë konstatim të saktë? Asgjë, edhe prap ishin në pozitë shumë vështirë. Megjithatë, nuk e di se ne duhet marrim to si ditë tani, ana i lejojnë që t'ua bëjmë publike. Në të jabin publika, që fëse në lejojnë ta që qa kemi thënë e brënda. Pyet e parë, zonja Kryemadhi, lidhet me një celular sekuestruar në shtëpinë e nënës tuaj. A celulari im, e gjitha këtë akuza, po ta shikosh me dërtojt këtë celulari im dhe që s'ka lidhje fare me i dirë me